Kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka, në një intervistë zjeruar për Adrianet, ka ndërtuar një panoram të plotë të aktualitetit politik në vend, duke mos anashkaluar programin e forcës politike që ai driton. Ditët e fundit, Partia Agrare Ambientaliste që ju dritoni ka prezantuar programin. Ku do të fokusohet dhe çfarë rësisht ka këtë vit këtu? Problematikat që ka bujqësia shqiptare sot, blegtoria, si dhe mjedisi, janë në fokusin e programit elektoral të Partisë Agrare Ambientaliste. Natyrisht programi është i gjerë, dhe më thënë, ka shumë faqe, por ne kemi, dhe më thënë, fiksuar disa pika kryesore të cilat do t'ja servirim në fushat elektorale grupeve të interesit, atyre që ne mendojmë që pretendojmë t'i marrin votën. Dhe nga pikat kryesore të programit janë subvencionimet direkte. Pra, ajo gjë e kryesore që mendojmë ne që i bën pa konkurrueshme mallrat e produktet bujqësore dhe blegtorale të prodhuar në vend është pikërisht kosto e këtyre produkteve. Dhe kjo vjen për shkak sepse nuk subvencionohen në mënyrë direkte si subvencionohen në vendet e rajonit, në Maqedoni, Kosovë e tjerë. Ne mendojmë që duke qenë se bujqësia jep rreth 20% të prodhimit të përgjithshëm bruto dhe merë vetëm 1.7%, pra më pak se 2% nga buxheti i shtetit, në këtë mënyrë nuk besojmë se mund të arrijmë të bëhemi të konkurrueshëm për mallet e rajonit. Prandaj, nëpërmjet subvencionimeve direkte, një farë mënyre, në mënyrë indirekte, në ulim kostën e produkteve bujqësore. Një nga pikat tjera të programit tonë është heqja e aksisës naftës për bujqësinë. Gjithë cilë e dëgjuam edhe nga kryeministri, kohët e fundit, por ajo që na bën të dyshojmë se do të realizohet nga majoranca aktuale apo jo, është se pse kjo bëhet pikërisht para fushatës elektorale. Sepse po të njëjtin premtim, kryeministri ka bërë në 2013, para se të vinte në pushtet, që sa po të vinë në pushtet do heqim aksisën naftë për bujqësinë. Ndërkohë nuk u bë për 7 vjet dhe tenton të bëhet në janar, kur në prill është fushata elektorale. Dhe në janar pikërisht në bujqësi nuk ka shumë punime faktikisht. Përveç se është, domethënë, koha e mbjellës pemë vërtore e tjerë. Kështu që edhe nëse bëhet, si thua, humbja, më thoj za, se po në koncept nuk është humbi, po është fitim, po si në buxhetin e shtetit aq e vogël deri në prill, sa që të lënë dyshosh që në të ardhmen këto do rikthehen prapë skemës së parë. Por ne e kemi si një nga pikat kryesore të programit. Një pikë tjetër është edhe hartimi i skemës së siguracioneve, sepse dihet që bujqësia është një, domethënë, është një fushë e cila është, domethënë, në dorë të kushteve atmosferike. Shpesh herë ndodhin fatkeqësi natyrore, siç janë përmbytjet, siç ishte edhe rasti i Covidit, për shembull, ku javët e para njerëzit për arsye të mos lëvizja arritën të kenë super prodhim edhe ra në minimum çmimi i produkteve bujqësore, si kastravezi, lështrydhës e tjera, ato arritën deri aty sa që e hodhën. Pra në këto raste duhet të ketë skema që të sigurohet produktet bujqësore dhe blegtorale nëpërmjet skema të mirë hartuara nga shteti. Gjithashtu mendojmë që një nga pikat do të jetë edhe kreditimi i fermerëve, sepse fermerët faktikisht kanë dy mënyra kreditimi sot. Një nga bankat tregtare, cilat kanë një normë shumë të lartë, dhe unë nuk besoj që një njeri që merret me bujqësi të mund të përballoj përqindje të lartë që japin për një tregtar, për shembull. Edhe dyta është nëpërmjet atyre grandeve që jepen nëpërmjet Ministrisë së Bujqësisë, por këto janë selektive. Pra, jepen investime nëpërmjet disa projekteve të cilat mund të jenë grande, pra falas, edhe nuk përfshin gamën e gjerë të fermerëve, por një pjesë të tyre. Prandaj duhet të ekzistojë një bankë, që ne po themi një bankë zhvillimi, për të mos thënë bankë bujqësore sepse ka një background negativ banka bujqësore në Shqipëri në 93-94 u mbyll sepse pati krediti të këqija, e cila të mbështet nga një bankë e madhe, siç është KfW-ja gjermane për shembull, në mënyrë që fermerët të mund të marrin kredi me interesa normale të përballueshme për produktet e tyre. Gjithashtu edhe
skemat kulluse dhe ujitse, Partia Socialiste, 2013 mori të njëjtën angazhim, bile mu duk diçka alogjike, sepse u tha që brenda një mandati do të mbyllen gjithë skemat kulluse edhe vaditse. Ky është një proces ciklik që nuk mund thuash që mbaron brenda një mandati, sepse një kanal kullus, edhe nëse kullohet një vit, të paktën një herë 2 apo 3 vjet, duhet të vazhdojë kullohet sepse prap nga dhëra të ndryshme mund të bllokohet. Kështu që një nga pikat e programit është edhe në mënyrë të vazhdueshme të kurohet ujitja dhe kullimi i parcelave në bujqësi, sepse është kyç në suksesin e produkteve e prodhimit bujqësor. Nëse dihet që në disa zona disa lloj kulturash, siç është misi për shembull, nëse nuk ka vaditje, ndërsa kullimi hyn tek gjitha, nuk mund të kemi, domethënë, një produkt cilësor edhe sasior që të konkurrojmë mallet e tregut. Ka edhe një problem, një ngërç shumë të madh, që është ky i TVSH-s në blerje tek fermerë dhe në shitje. Tregtari shqiptar sot ka një ngërç, domethënë, cilën ka krijuar qeveria si duket me qëllimin e mirë, po faktikisht fermerët vazhdimisht kanë protestu për këtë mënyrë të diferencimin e TVSH-s nga blerja në shitje, por nuk ka gjetë zgjidhje. Tregtari shqiptar i blen fermerët me 6% produktet dhe ky 6% gjykohet nga qeveria shqiptare të shërbej si subvencion për fermerët. Faktikisht që në ky atë 6% që ja ullë në qmim, i thot nëse bë një produkt 100 lek, i thot 100 minus 6 e 6 dhe shtetit. Ndërsa në shqitje, ky tatohet me 20%, pra të vërshënës bëjtëshme. Shqy që edhe ky është një gërsh që duhet reguluar dhe naturisht është një nga pikat kërësot programit partijës agrarë e ambientaliste. A i ka dhënë hapësirën e nevojshme qeveria shqiptare gjatë këtyre mandateve sektorit bujqësor? Tentativa ka, e rëndësishme është që gjithë qeverit e dinë që është një vend bujqësor, sepse edhe nëse nuk e dinë i del për para me të ardhurat, sepse sektori bujqësor plotëson 20% të prodhimit të brendshëm bruto, baraz me turizmin, këto janë dy sektorët kryesorë në Shqipëri. Problemi është që asnjëherë nuk është parë si prioritar. Do thoni ju, kjo është thjesht një, si thua, një tezë opozitare, po unë flas me fakte, s'po flas me tezë opozitare. Po them që bujqësia i jep 20%, ndërsa buxheti i shtetit i jep më pak se 2%. A të duket që ka një farë diskriminimi është shumë i madh. Pra është 20 fish, po thuaj se. Kërko, ne jemi përpara fushatës zgjedhore. Ku e gjen veten deri në këtë moment me ndryshimet që janë bërë kodit zgjedhor për Partia Agrare Ambientaliste? Koti zgjedhor, domethënë, ka kriju një situatë kaotike faktikisht edhe për të marrë një vendim përfundimtar se si do hyet zgjedhja. Radhë parë unë mendoj që ne duhet të presim që ky kod zgjedhor të marrë formë përfundimtare, sepse siç është thënë nga presidenti, ky do kthehet në parlament. Dhe ka dy rrugë, ose do rivotohet përsëri me kokëforci nga majoranca aktuale së bashku me opozitën jo reale, si që bë, ose ndoshta me ndërhyrjen e ndërkombëtarëve mund kemi një farë refleksioni për të rikëthyrë marrëveshjen e pesëqeshorit. Dhe marrëveshja e pesëqeshorit është me koalicionet klasike si që kanë qenë. Nëse janë koalicionet klasike si kanë qenë, natyrisht Partia Agrare Ambientaliste ka kohë që ishte e përgatitur të hyjë në zgjedhje me siglën e vet Partia Agrare Ambientaliste së bashku me bllokun opozitar. Kurse në rastin e dytë, nëse votohet kodi me kokëforci, pra i shkohet kësaj marrëdhënie deri në fund, atëherë do të shikohen mënyrat që të maksimalizohet dhe optimizohet vota. Kush janë këta? Hyrja në dy lista, një listë ku do të thonë ka policë do jetë Partia Demokratike dhe një listë ku do jetë LSI-a, sepse futja në një sigël të vetme është shumë e ngushtë për të zënë gjithë ato që pretendojnë të kandidojnë për deputet. E gjithë kjo ul, si thosh, në një farë mënyrë ose mundohet të uli luftën numrin e njerëzve që mund të luftojnë për të marrë mandat, për të marrë vota të paktën, se mandatet s'marrin të gjithë. Pra është një tentativë
për të mbajtë pushtetin Edi Rama, sepse në rastin e parë, kur janë koalicionet klasike, me të gjitha sondazhet, edhe me llogari matematikore thjeshta, duke qenë 1490 aleat nga 140.400 luftëtarë në betejë elektorale, është më e thjeshtë për të mbledhë më shumë votë, sa kur janë 140, apo në rastet mirë 280. Gjithësi, unë mendoj që më mirë është jenë 280 paktën, se sa të jenë 140. Sepse në 140 është shumë e vështirë që mund të plotësohen, si thua, kërkesat e gjithë partive aleate për fshi këtu dhe LSI-n. Se si që dini, LSI-a ka të rashguar nga parlamenti, ka luar rreth 18 deputet. Pra nëse tentohet merët 70 ose mbi 70 deputet, po themi 71-72 kapi majorancën opozita, atëherë 18 i do LSI-a, një kusur e dunë këto, alatët, tja të resajnë bedet për PD-n. Kështu që unë mendoj që mundësia vetme qoftë edhe pragmatiste është e dalja në dy lista. Ka edhe një mundësi tjetër, e cila duhet logaritë me shumë kujdes, në mënyrë që votat mos të hikin dëm, në dëm të opozitës, mund të dalit e një poli të ret, ku mund të jemi dhe ne ndoshta, po këtë bëhet me dakordsin e opozitës përgjithësi. Pra, ajo që ka shumë rëndësi, është që të dilit me gjitha mundësit në mënyrë që të maksimilizohet vota dhe të rëzohet këj pushtet që ne në blok jemi kundra këti pushtet, pra kundra Ramës. Shumë rëndësishme është edhe që të gjithë partitë opozitare, me qenë se këj koalicion i prazgjedhor i pa mundësohet me kodin e ri nëse do ngelin fuqi, atëherë të paktën të bëjmë një pakt pasgjedhor në mënyrë që të kenë një koalicion pasgjedhor dhe të ndodhi paka shumë e që ndodhi Malezi. Po imaginojmë, sikur kjo fiton shumicën, partia socialiste, por opozita bashkuar ka më shumë se sa një partia, atëherë ata duhet të rinë blok edhe të më thëmë të bënë qërisin së bashku. Partia Agrare Ambientaliste do t'ishte gatshme të hynte në zgjedhje vetme dhe nëse kjo do ndodhte, do të fitonte dot mandatin? Unë sapo e thash që, domethënë, mënyrat për dalë në zgjedhje janë për mua optimale në dy lista. Mund të mendohet edhe një variant i tretë dhe ky variant i tretë do të jetë dalja më vete. Po dalja më vete mund të marrë edhe parti të tjera të vogla, të cilat janë mund mos fute në listët e partive të mëdha, ajo varet nga dëshirët e tyre, edhe ky mund të ishte një variant, po gjithmonë në funksion të asaj, dhe më strategjisë, qëllimi kryesor, që dhe më thonë, arrim që të maksimilizojmë votën me këte metodë, apo jo, nëse, dhe më thonë, logaritë, matematika, na del keqë, atëherë jemi detyruar që të vazhdojmë, të futemi në një nga këto listat që e dy partive të mëdha pastaj. Në këtë mështrimin tuar, listat e hapura, i ofron Partia Socialiste, apo Partia Demokratike dhe në këtë moment? Të shi, Partia Socialiste nuk ka ofru listat hapura, por ka vazhdu të jetë stoik në listat e mbyllura. Me ato argumentet që me listat e mbyllura mund të futen njërës akademik, është më letë për të përfshirë femrat në politikë, me qenë se është një dëshirë e gjithë popullit shqiptar që lista tjetë hapur, atëherë gënjen edhe krijon këto skemat edhe shet listat e mbyllura se listat hapura. Se ju e dini që këto lista janë mënyrë të tjilë që nuk janë me rend alfabetik, po janë si pas dëshirët kryetarit. Nëse në durët supozojmë Partia Socialiste arrin të marrë 1% ku përfshinë 6 deputetet e parë, atëherë këto 6 janë të futë pavarësisht nga numri votë që marrin. Këto që janë më poshtë gjashtës, ditë që duhet marrën sa mesatare që ka mërë partia që normërisht është binë 9.000 vota, që është gjithë shumë vështirë, si njëri që të marrën brenda listës binë 9.000 vota nga këta, mund të ndodhi, po mund të ndodhi shumë rrallë. Besoj në gjithë Shqipëri mund të kemi 2 apo 3 raste, nëse dhe hiqë. Kështu që po thuaj se lista është në mbyllur në bastë rështimit që preferon kryetari. Bile, mund të ishte një, nëse kishtë një dëshirë të mirë, mund të kishte një, si të është një kosë gjithore, pa themi hibrit, në kuptimin që si pas dëshirës, partitën dryshme mund dilin dhe 100% listat hapura, dhe këtë mundësi nga kanë bëllë.
Se po të ishte një rast i tillë, për shembull, padyshim një parti agrar ambientaliste, nëse do dilte vetë ose në koalicion me parti të tjera të vogla, do preferonte listat e hapura 100%. Kush fiton më shumë, merr mandatin. Ndërkohë, si do të thotë përzgjedhja e kandidatëve për deputet brenda partisë agrar ambientaliste? Natyrisht janë të kondicionuar nga mënyra si të hyet në zgjedhje. Nëse do hyet në koalicion me Partinë Demokratike, me njërë nga partitë më dha, ajo, do me thënë, negociata për të marrë ne deputet në zonë sigurt, që se po themi janë pëthuse listet të mbyllura, është kufizuar, shumë e kufizuar. Kështu që bëhet fjale për një për dy emra, edhe nuk ka shumë mundësi selektive, dërsa nëse të hymë vete, ne i kemi tashmë gati, në bazë të atyre propozimeve që kanë ardhur nga strukturat e partisë agrar ambientaliste në qaqe të caktuar, numrin e plotë kandidatëve që do të kandidojnë, sepse do të kandidoni nëse do ishin koalicion klasike. Duke qenë kështu, ne i kemi gjah gati këto, natyrisht do t'i paraqesim në një asamble të partisë agrar ambientaliste që do ta mbajmë sa po të marrin vendimin nëse do dalin vetëm, dhe atje do t'i selektojmë dhe do nxjerrim 140 kandidatë. Është një proces që ne pothuajse kemi gati dhe nuk na vonon fare. Do të thonë shpeshherë na pyesin gazetarët që po ju duken shumë 140 vetë, mua më duket habi, pse është kjo pyetje? Sepse ka më shumë kërkesa dhe ne do na dali punë që të selektojmë këto njerëz dhe të mos krijojmë hatër mbetje ndërmjet atyre që pretendojnë të kandidojnë për deputet në Partinë Agrar Ambientaliste. Bile, kjo është ajo që mund shpeshherë më fut në dyzim, pra shof një farë dëshirë të madhe për nga didim dhe për të bërë një betejë elektorale në siglin e Partisë Agrar Ambientaliste, sepse duke u fut në siglin e PD-s apo të LSI-s, i diktuar nga kjo paçavure kot që ka bërë ky Rama, neve rrezikojmë të humbi identitetin e partisë. Të shimi përballë një alternative, ose të pranojmë të marrim një deputet, po themi pa, dhe më dhënë, realisht kështu të ndodhi një deputet në një zonë sigur Durrësit, Agron Duka, po themi, apo edhe në një tjetër, apo të garojmë, nështë ta morim pa i deputet, nështë ta s'morim fare, po të fundë fundit, jemi të lirë, garojmë edhe të marrim pjesë një betejë elektorale, edhe besoj që jeta politike është më lehtë për Partinë Agrar Ambientaliste kur ka marrë pjesë garë si Partia Agrar Ambientaliste me siglin e saj, se sa kur është shef aty ka i tubi i njënës ka këto partitë, sepse në bo kjo, dhe me thonë, në bo si problematike madhe, se edhe 2017 për një të gjenë ndodhe. A vjërësën e të pesu shumë procesin e përzjes të kandidatë për deputet brenda Partisë Demokratike? Po, e besoj si të besushëm, pyetja mund tjetë kjo, ishte kjo rruga e drejta, apo jo, kjo do të vërtetohet pastaj nëse do jenë të suksesshëm, këto që do jenë lista. Po, e besoj sepse kam pa që në disa rast janë skualifiku, disa kandidatë, cilat baza atje i ka skualifiku, por nuk besoj se ka qenë dëshire e leadershipit PD-s. Dhe me sa di, edhe në përmjet kontakteve që kam pas me këto Durrësit, duket që ka një selektim normal, pa asnjë lloj, domethënë, orientimi nga lartë. Problemi është sa të suksesshëm do jenë këto lista të bërë në këtë mënyrë, krahasimisht me ata që u emëruan, nuk e di, besoj se do jenë më të suksesshme. Nuk besoj kur që një listë e bërë 12 natës, me konsultime, këshu, domethënë, kafenesh, për gjysore, përfaqësoj, dhe me thonë, gjithë kombin shqiptar, apo pjesën e djathtë në parlamentin shqiptar, mund tjetë ma mirë se sa kjo e selektuar me mujë edhe me një kodë saktume edhe me votime të antarësisë Partisë Demokratike. Besoj unë. Me gjithate, ajo që më intereso më shumë, me thonë drejten, është opozita përgjësi, po veçanti Partia Agrar Ambientaliste. Më herët ju keni deklaruar që do të kryesoni listën e Durrësit. A është e mundur kjo për ndryshimet që janë ndodhur tashmë? Unë kam thënë do kryesoj listën e Durrësit gjithmonë duke qenë kodi i vjetës zgjedhor. Pra, nëse do ishin koalicione klasike, edhe sepse pyetja ka qenë ju do hyni listën e PD-s apo do kryesoni listën? Unë kam thënë unë nuk hyj listën e PD-s, nuk preferoj të hyj, por preferoj të kryesoj listën e Partisë Agrar Ambientaliste. Më pëlqen shumë
Mirë po kjo rrugë u ndërpre. Megjithatë, ne pikërisht për këtë punë jemi akoma në një farë pikpyetje, por gjithmonë duke gjetë konsensusin e opozitës. Mundet që të bëjmë dakord që ndoshta krijimi një poli të re ose partia Gran vetën, nëse garanton 3-4 deputet në 12 qaqe, nuk besoj se i heq ndonjë gjë të madhe opozitës. Mund të di që dhe taktikë të tillë. Për shembull, në qaqet kryesore kur ne pretendojmë zgjerrje deputet të plot, mund të nxjerrim, kurse në qaqe të tjera ne mund të bëjmë propagandë për Partinë Demokratike dhe nuk i bëjmë dëm koalicionit opozitar. Kështu që kjo është tash nuk kemi më s'kemi komoditetin që ne të bëjmë, si thuash, lista sipas gjashmërisë programore, por u banalizu problemi, duhet patjetër të merrem me llogari matematikore, pra lista pragmatiste përfitore, sepse kështu u bë kodi zgjedhor nëse do jetë ky kod zgjedhor. Nëse do të kushtozohemi atë pikë që në parlament do të shkonte vetëm një deputet nga Partia Agrare Ambientaliste, do të ishte mjaftueshme kjo për të diktuar një ndryshim në sektorin bujqësor ose për të përmbushur programin tuaj? Natyrisht që një deputet nuk është shumë, kjo varet edhe nga numrat, mund të jetë edhe shumë deciziv, por e rëndësishme është që zëri i këtij deputeti të jetë i fortë në mënyrë që të imponohet asaj majorance të ardhme të parlamentit shqiptar, në mënyrë që ato pika programore që ka Partia Agrare Ambientaliste të vënë në zbatim në qeverisjen e ardhshme. Nuk besoj që do vënë në zbatim nëse ky deputet ose Partia Agrare Ambientaliste nuk shpërfaqëson qeveri, por gjithsesi një përqindje e caktuar nëpërmjet imponimit pozitiv që bëhet edhe nëpërmjet parlamentit, grupeve, komisioneve parlamentare, lobingjeve pozitive e tjerë, mendoj që do të jetë do arrijë diçka në dobi të fermerëve, në dobi të banorëve rurale, por edhe të mjedisit, sepse mos harrojmë që ne kemi shumë problematike të mjedisit. Prandaj Partia Agrare Ambientaliste përveç problemeve bujqësore dhe blektorare, merret edhe problemet mjedisore. Nëse majoranca do t'i fitonte këtë zgjedhje dhe do të kishte një ftesë për t'u bashkuar, do t'ishte gatshme Partia Agrare Ambientaliste ta bënte këtë për hir të programit? Në kjo, dalja në listët e Partisë Demokratike në mënyrë kategorike e hek të mundësie, ose të LSI-s. Dalja më vete është problem tjetër. Nëse ne dalim vete, atëherë do shohim edhe sjelljen e dy të mëdhejve në raport me ato që ne përfaqësojmë. Ndërko, ju i përkisni qartë të Durrësit. Cilat janë problematikat më të ndjeshme në këtë moment pikërisht në Durrës? Po Durrësi ka problem krye bashkiaku. Durrësi duhet në mënyrë urgjente të bëjë zgjedhje bashkiake, sepse nuk është faj i kërkujt atyre që e mërojnë në kryet bashkisë Durrësit, që nuk kanë aq fuqi që të mund të vendosin dhe të mos kemi problematikat e përditshme. Durrësi ka problematika të strukturës rrugore. Durrësi ka problematika të kullimit, sa herë që bien shi ka shumë probleme. Momentalisht këto dy ditë për shembull ka pas rrezikshmëri përmbytje dhe ka probleme të mënyrës së menaxhimit dhe qeverisjes së përgjithësi, edhe me shtresat e ndryshme të popullatit, duhet shtresat e nevojë të tjera. Kështu që me një fjalë, domethënë, pa kalu, si thuash, në çështjet e ndryshme të cilat janë madhore dursh pa rruturizmin, kryesorja dhe aty ku të qënë gjitha këtë lëjë problematikës është në një orë më parë, sa më shpejt në Durrës duhen bërë zgjedhjet vendore dhe të fitoj kush të dojë, për të paktën, aji që ka dalë apo ajo që ka dalë nga zgjedhjet, tjetë e përgjegjëse për ecurinë e Durrësit. Sepse kështu kemi një situatë kaotike, nëse në Durrës ka një problem me turizmin, po themi, këtë duhet akuzojmë qeverisjen qendore, nuk merremi dot me qeverisjen vendore, sepse edhe ne që jetojmë Durrës ngatrohemi aq shpesh me personat që janë ndruar nga një herë në 2 muaj, saqë domethënë na shkon mendja akoma ke daku. Pse ndërkohë kur flitet shumë për zgjedhje të përgjithshme, nuk artikulohet nga opozita domosdoshmëria në zgjedhje, ose nuk është bërë një kërkesë për zgjedhje vendore, sidomos në Durrës?
Unë, sa herë që më shmëdhe mundësia, edhe rrasin konkret që për flasë me juve, them që edhe e kam thënë që ka jetojmë në një epokë paradoksale, politike, e cila është shumë alarmante, edhe kam thënë me të njëjtën ton edhe në televizionet tjera, sa herë që kam dhënë deklarata, sa herë që kam qenë në emisionet televizive, duhet pa tjetër një orë më parë të merret vendimi për zgjedhjet në Durrës dhe në Shkodër, paparashtu dhe Vorën, po këto dy qytete janë qytete shumë të mëdha, të cilat kanë një pjesë të konsiderueshme të popullatës shqiptare. Dhe, ky ngërç që krijuar për shkak të mos zgjedhjes së kryebashkiakëve në këto dy qytete të paktën kryesore, krijon ose derivon pasoja të rënda edhe në ekonominë e Shqipërisë, sepse Durrësi, siç e dini, është një nga vendi kryesor me zhvillim turistik në Shqipëri. Prandaj nuk është e vërtetë ajo që thonë ju, që pse nuk keni thënë, nëse keni fjalën për mua. Jo, por opozita. Po edhe unë pjesë e opozitës jam, kështu që nëse bëhet fjalë për mua, unë e them dhe vazhdoj ta them pa parë taktikisht asnjë lloj lëvërdie personale apo të forcës time politike. Se kur, se qysh, se si duan bë. Se nëse do bëjmë llogarit, se kur duan bë, atëherë duhet mendojmë që jo kush po mendon më i mirë, më zgjedhjeve se noshta humbin këta në Durrës edhe pastaj ne kemi premisa për të fituar, nuk ka problem. E rëndësishme është që Durrësi duhet të ketë patjetër kryebashkiak një orë më parë. A ka menduar Partia Agrare Ambientaliste për një kandidat nëse do të bëjnë zgjedhjet vendore në Durrës apo do t'i bashkohet opozitës? Patjetër që ne jemi me opozitën, kështu që një kandidat i Përbashkët duhet dalë absolutisht në këtë rast nëse do të dalin dy kandidatë i bëjnë dëm opozitës, sepse Partia Agrare Ambientaliste për vetë imazhin, profilin që ka, duhet të që unë jam nga kjo zonë, nëse do të këmbgulë që të ketë një kandidaturë të vetën jashtë opozitës, besoj se i prish punë, sepse merr goxha vota. Kështu që ne duhet të kemi në koalicion një emrus përbashkët dhe nxjerrim një kandidat përbashkët që fund fundit edhe të thyhet ky miti që ka kaq shumë vjet që vazhdon i njëjti ka politik të udhëheqi Durrësin, ndoshta do ishte mirë të ketë një rotacion, sepse një rotacion bën një energji të re edhe mund të sjellë pozitivitet në drejtimin e Durrësit. Deri në këtë moment, a garantohet zgjedhja, domethënë vota e lirë e qytetarëve apo do të përsëritet skenari i tillë të vogël? Shumë e vështirë është garantohet 100% vota e lirë e qytetarëve, por gjithsesi kodi i ri zgjedhor të paktën pjesa që nuk është cënuar e marrësh 5 qeshorit ka disa anë pozitive, siç është ajo rritja e dënimeve në kodin penal në rastet kur shkelen, kur vjedhen votat, edhe ai momenti kur lejohet tashmë që në një kuti votimi ku mendohet që duhet të rezultonë një numër votash nuk rezulton, mund të hapet kutia votimit me kërkesën e kryetarit të partisë ose të koalicionit, dhe nëse rezultojnë që realisht nuk janë ato vota, janë 10 vota, atëherë numëruesit apo komisionerët që kanë pasur kuti votimi kanë dënime të rënda, kështu që kanë përshtypjen me këto elementë që janë shtuar në kodin zgjedhor, me klimën që është krijuar tash sa vjet, sepse ka qenë një nga, qëllimet kryesore të opozitës, ndoshta edhe justifikimi kryesor edhe për dalin nga parlamenti, mos ju zgjedhë parlament vendore etj, edhe me presionin ndërkombëtar, duke qenë që e kanë në qendër të mendjes, nuk besoj se mund të jetë situata e viteve të kaluara në zgjedhje. Nuk besoj që do ketë sot njerëz që mund sertifikojnë 10 vjet jetës së tyre, sepse dënimet janë shtu shumë, për të vjedhë disa vota për të çu deputet Agron Dukën apo dikë tjetër. Sepse fund fundit do interesoj më shumë familja e tij se sa që ne deputet një personazhi, kur do qofte. Ju përmend presionin ndërkombëtar. Ku janë ndërkombëtarët? Në mes, në banan, e kanë bërë detyrën? Asnjëherë s'kan majtan. Asnjëherë s'kan majtan për mendimin tim, janë objektiv, nuk kanë tifozije partijake, pavarësisht se ka të dyshme politike në momentet ndryshme kanë lëvdata ose akuza.
Ndërkombëtarët, domethënë, vazhdojnë të thonë që respektoni marrëveshjen e 5 qershorit, shqiptarët presin gjithmonë në një dajak të fortë, thonë që jo, s'ke për të hyrë zgjedhje sepse ke shkel zgjedhjen, por kjo nuk është faji ndërkombëtarë, është faji i formimit ton. Ne duhet të kërkojmë në ADN-n ton gabimet dhe fajet tona, jo tek ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët thonë dhe vazhdojnë të thonë që jemi të keqardhur që po shkelet marrëveshja 5 qershorit dhe janë bërë kalimet një anshme. Po nësë ju doni të vazhdoni, ju mund të vazhdoni, sepse ndërkombëtarët, e kanë thënë diku tjetër, edhe 45 vjetë, kur ka qenë në Hoxha Pushtet, e kanë thënë këte, bili janë mundur shumë, BE-ja nuk ka ekzistuar në atë kohë, por shtetet sot europiane, Amerika, që quheshin në atë kohë rreziku imperialist amerikan e tjerë, por nuk qau kokë fare, fanar dhe i qu, u mëdëm, spytëm, hiq, dhej sa u shem komunizmi gjithë botën, u shem edhe këtu këne. Shri, po deshë mos me pytë, spytë, i skeq, bo, ata e ka thonë fjallë e tyre. Në të fundë, cilat të tishtë arsyja pëse dikush të të tip bashkangjiti Partisë Agrare Ambientaliste, për qëfar është të pika e fort? Unë mendoj profili që kemi, çështjet cilat ne, më dhënë, ekzistojmë si parti, si në çështjet bujqësore, dhe bujqësisë, bjektorisë edhe të mjedisit, të cilat si pa edhe agroturizmi natyrisht, agrobiznesit, cilat janë çështjet kryesore të ekonomisë shqiptare. Nuk besoj se ka parti tjetër e cila mund të përfaqësojë kaq çështje që kanë kaq shumë rëndësi në zhvillimin ekonomik të vendit. Edhe gjë tjetër, këtu ka pas ngarkesë ideologjike shumë të madhe. Shqipëri, sidomos mas vitit 90. Ku përfshijmë edhe ne vetë? Në momentin tash të ndryshme, kemi qenë të ngarku ideologjikisht sepse kanë kalu epoka të ndryshme. Kështu që ka ideologji të majta, ka dhe ideologji të djathta. Kjo Partia Agrare Ambientaliste, duke qenë një parti çështje, s'ka shumë ngarkesë ideologjike. Kështu që kam përshtypjen që do ndjehen më rahat njerëzit sot helmu kaq shumë nga të majtë djathtë fiktiv, tek Partia Agrare Ambientaliste, e cila merret me çështje caktuara në një farë mënyre politik pa shumë ideologji. Dhe mendoj që unë dhe gjithë ata që jemi atje, domethënë që janë afër Partisë Agrare Ambientaliste, Arben Male, këtu në Durrës, Gencuka e tjerë, kanë një imazh pozitiv për sa i përket fjalës së dhënë. Edhe kjo është një nga gërçet ose nga problemet të mëdha që ka dar dasitë të mëdha, ndarjet e mëdha që ka kriju politika me popullin përgjithësi, sepse po ti vjen re, sa po pyetë njeriu politikën, thonë nuk duam asnjë si gënjen e tjerë. Unë në konsciencën time s'maj mend ndonjëherë së përsa kohë që merrem politikë, kem gënjur njëri. Nëse deri njëri, të pak në zonën tonë, që kanë vështirë të mush menën në njënit nga Saranda, apo nga Shkodra, po këtu në zonën tonë, dalë njëri që të thotë që Agron Duka më mashtroj më gënjel, mos të vike Partia Agrare Ambientaliste. Ama nëse është e kundër ta, besoj, ndjehet më mirë me njëri që s'gënjen, se sa me ato që në gënjen gjithë ditë. Pra ju shkoni sigur në zgjedhje për të marrë votën? Po pa dyshim, unë besoj që edhe nëse dalin vetëm, ne si Partia Agrare Ambientaliste, unë besoj që ne marrim numrin e nevojshëm të votën për të zgjerë deputet. Ju thash më parë, nuk është kjo që na shqetëson, na shqetëson ajo që ne si grupim politik, si opozitë bashkuar, do të bëjmë gjithë kalkulimet në mënyrë që votat e marrat të përkthehen në deputet dhe të bëjmë të krijojmë majorancën në zgjedhjet e ministrëve.